Vendimi i Holandës për të pëzulluar një projekt me vlerë gati 1 milion euro për shkak të situatës në qishillin Gjithsor, jehoj si tërmet në opinion. Ky është sinjali i parë që vjen nga komuniteti ndërkombëtar, i cili prej vitesh financon projekte në Gjithsor. Si pas informacioneve nga ambasada holandese, bëjt fjal për një projekt me vler 954.850 euro, që ishte para par të realizohet deri në shtator të vitit arshëm, i cili duhet të forcon dhe kapacitetet dhe kompetencat e kshilin gjithësor për mes shkombimit të eksperteve me kshilin gjithësor holandes. Në përmjet këti bashkëpunimi, do të rritej efikasiteti gjithësorit, do të promovojë e logarithënjaj, do të vendosin një sistem menagjimi bazuar në performansë, do të promovojshin standardet e integritetit dhe etikës dhe do të promovoj bashkëpunimi rajonal. Edhe pse projekti ka njësur që nga shtatori vitit 2020 dhe duhet të kishtë rezultate, gjarjet e fundit në kshilin gjithësor treguan arbitraritet, mos për të procedurave dhe lichëmëris, zgjidhje me dyrë të mbyllura dhe mendikime politike. Të dhënë të regojnë se qeveria landeze dheri më tani ka shpenzuar miliona euro për reformat në Macedoni, ku vetëm në 5 vitet e fundit ka ndar 4 milion euro për projektet në gjithësor, përveç atyre për qeverisje të mirë të drejtate njeriu dhe antikorupcionit. Ky projekt praktikisht pasoj një projekt 4 vjeqar për 649.990 eurosh për zhvillimin e shtetit ligjor, me fokus të veçant në forcimin e kapaciteteve të prokuroris publike në luftën kunder krimit organizuar dhe korupcionit, ku Islam Abazi ta një shpersoni par, i cili jo vetëm është aktor politik, por nuk ka dal në opinion dërsa raset e prokuroris speciale, por rëzohen njëri pas tjetrit. Ambasada holandeze deri në vitin 2024 financon edhe një projekt rejonal prej gati 2 milion eurosh, me të cilin duhet të forcojnë kapacitetet për gjykime civile, ndërsa deri vjet financojnë një projekt me të cilin në gjdashur të kaparcen mangësit në kulturën gjytsore në Balkanin përëndimor. Ambasadori holandes një dit më parë thësë se kshili gjytsore është këthyre në një organ jo legjetim dhe se është shumë serioze dhe edhim shmeta shinkosh. Në dy vitet e fundet kemi menduar se kemi par progres e mentalitet të më të mirë, e mërim të pavarur të gjushtareve në gjykat, por edhe tani shohim sëri se gjërat po përkesohen. Ne shohim shenjat të ndikimit politik në përzgjedin e prokuroris për krim të organizuar, shohim shenjat të ndikimit politik në përzgjedin e kandidateve në akademin e gjushtareve dhe prokurorove publik, shohim shenjat të ndikimit politik e praktikisht në të gjitha gjykatat a i theksoj se arsye kryesore vetme që Olanda pranoj antarësimin e Macedonis në BE dhe më pas i BE su pajtua me të në mars të vitit 2020, Ishte pas i parlamenti në vitin 2020, miratoj ligjin që garantonte shqyrtimin e rasteve të prokurorisë speciale.